Privi Realities Summer Edition mbështetet nga Banka Ekonomike, Birra Pea, Go Plus, Rilastil, Ami Laser Clinic, Fruity, Interex, Fruton, Fish Shop dhe Sezon Dekor. Privi. Po shëndetit të dashur meq. Privi Reality është emër që keni dëgjuar edhe edicion që keni parë për vite me radhë. Gjatë netve të vitit ri. Mirë po kësaj radhe, kemi përgatitur një edicion special të Privi Reality veror. Me përplot mësafir dhe artist më të njohur që mezi prisni të ishini. Mirë po para se tiftoj, mësafirët për mbrojmën e sonte, më lejoni të falenderoj bashkëpunëtorët tanë të këti edicioni special. Rilastil është brendi minjor italian për kujdesin e lëkurës suaj. Me përvoj 50 veqare, Rilastil sjell produkte adekuate për kujdesin e lëkurës suaj me rudha, akne, hiperpigmentime dhe stria të shtatzanis. Produktet më të veçanta që do na shoqërojnë këtë verë janë kremrat me faktor SPF 50+, që duhet të përdorni çdo ditë për një lëkurë të mirëmbajtur dhe rinore. Aty ku ka diell, ka Rilastil. Banka Ekonomike, banka vetme me kapital 100% vendor. Banka Ekonomike ka shërbime oferta që zbën asesi miu lon miu ik. Kredi individuale për qef ton deri në 20.000 euro pa kërkon, pa bashku amarës dhe pa garantues. Kredi deri në 50.000 euro me kohëgjatje deri në 10 vjet, pa garantues dhe pa hipotek. Pastaj vazhdojnë kampanjat e depozitave, kampanjat për vetura leasing, kredi hipotekare e biznesi. Për krejt këto shërbime mund të vizitoni degët e Bankës Ekonomike apo të klikoni në www.bankaekonomike.com. Ame Klinik, një nga destinacionet më atraktive të bukurisë në kryeqytet, ofron shërbime të ndryshme të cilat gjithsesi ju duhen për këtë verë. Laser Hair Removal, shërbim për heqjen e çimeve me laser, janë dy lasera të teknologjisë së fundit nga Alma Soprano Titanium dhe Diode Laser. Face Treatment, tretmane për fytyrë duke filluar nga pastrimi i thellë i fytyrës, radiofrekuenca dhe oksigenoterapia, Kasmara, Dermapeni dhe Mimi Luzion. Weight loss kapsula apo kabina termike me infrared sauna, ky shërbim ka të bëjë për humbjen e peshës dhe zhdukjen e celulitit, atij që krejt neve femnave nervat në ishkatron. Ame Sculpt, ky shërbim ka të bëjë me formësimin e linjave të trupit. Vazhdojmë edhe me pjesën tjetër të bashkëpunëtorëve të këtij edicioni special e asesi nuk kanë munguar Birra Pea, Go Plus, rrjeti më i madh i marketeve në Kosovë Interex, Fruton, Sezon Dekor, të cilët janë për kujdesur që kjo ambient të duket fantastik, Fruti, një ndër bashkëpunëtorët dhe miku i Privis për vite më radhë, si dhe Fish Shop, që ushqimin sonte ta kemi sa më të shijshëm. Ishte kjo vetëm sa për fillim, e shihemi pas pak me të ftuarit e mbrëmjes së sonte. Maje, Iler, maje, ku e ki dorën? Maje, maje. Mirë mrama. Mirë mrama. Mirë se erdhe e dashur. Ku je zamër? Kelos. Që shkom ty, sa mirë përdo kësh, Iler? Mirë. Falim derit. Që gjëtët ku me ardhë mas fare. E bëndë vetët. Që, a ka një... Mirët i mirët. Ka një pje fresku se për fillim? Iler? Ha dhe këzuar? Pa isha që të lepër. Ashtë mirë. Nuk është asë loj emisioni që unë kom i marë në pyytje, bilë në fakt edhe jo mundën i mu me ma bona i pyytje rrugës. E, super. Po në gati li birë. Super. Edhe diçka mos haroj të bëj për hajrë për djallin që është marë tu, live, se kështu jo akom uru në përmes telefonit, u të rashi gofë ca ma shpetë edhe... Aja ka që rani në ti të voglit alo? Jo ka kokë i voglit shumë. I voglit ban shumë po mdo këto ka... O i fokusu më ka muzika edhe... Edhe herët e kështu. E vesim ato ma mirë, në kalëzënaj vetë. Që ata se para se mi anis emisionit bile bashkë e vetë a e njëllin, thash, a kena në informacion, gjalli i voglit, a ka në i femën, alo, a jo, thash që au për meni në emision, po thasë si vazë burime e tona më mentalisht jo, edhe pse nuk është të sigurt. Në ashtë a ju së dene. Mu knaqë njëherë me këta që e kemë të shpi, a ka vakë për të një mërë. Mërë, në adërë, në kemi bo mas 8 vjetëve që mu knaqë njëherë me të madhe, më ndemi të voglin, ta është edhe nusja ka dalë, mas do vjetëve të vjetëve. Ashtu edhe feje sa të kërë me diferit. Shkojnë punë të nusën e me, se gjithë vjen kjo pyqë, se zakonisht një në mësume të unë. Kjo mëndzi ka prit mi ardhë një femën në shpi. Apo? Edhe
Mi kalzu Samiri, ki flok Samiri, edhe Samiri këtu. O, u knaqëm. Kur nuk më rishin, mi jap komplimente, fëmijët ose jo, unë do shana se super, miri. Po, se gjithësysh, shumë mirë po të rejë. Më të kalzu diçka, se zakonisht më ashtë këtë shumë isë dhe kosë, nësa dhe... U knaqëm. Vjarë në jap gjallni, në jap shpirt në jap. Ani shumë mirë. Që shënë krejt qikat, ha? Ata që i kanë e din. E di. Ai që ka shku vajzët kush ka vajza botën ka, kështë qenë shumë... Ja ka qëllu. Ja ka qëllu. Për ndyshe që shkanë shku këto mujtë për juve se e di që Vera është... Ju e sërë nga shumë... Si gjdo punë, kur kalojnë vitet, punat botë rutinë, ka njerë nga pysin shosinja që shpëm rrinim i kryjë do punë, kur deri dje kem të i pi kafo se diqka, këto punë të kryjën në qëtësi, nuk jemi marë në atë fazën që kome... Për shumë dhune, kome bërë një kongë për këta ose për këta, nuk qelen mo temat profesionale asë në shpe, asë në mes shëqnis, po puna po vazhdanë, shqyqyr, edhe e kemi kryu një farethi, mu shpeshëm tojnë për shumë dhune, apunën me këngtarë të ri, me gjithë qef me mri, se kom qashë shumë shokë e shoqe të stradës, me cilë pim kafe, shkojmë drekë, shkojmë darkë, dhe atër bërë një kongë një anë i tjetërit, kështë që po kryet një sezon. Mas ka shumë viteve karierë. Po ajo që ka është me rëndësim profesion, edhe temin, edhe të gjilit është që mos me humë mas pari dashnin, në dy mos me leju me të bodi kush nervozën në qitë punë e cila është shumë e mirë, edhe mbi të gjitha me kriju ekipin... A mundë në nga gjuhë që kjo asë e pak? A dhivë qysh? Ekipin e mirë po, me ekip të mirë po. Me ba mësë më mlanë me dalë me pi kafe, që a ditë asë i punë së kryjë. E për një me? O minuta të kafes nuk i drajë se ato mushen me energji, ma ndaj punojmë, mas dite. Do me thonë... Na dhe fëmi tonë bojnë ajgare me neve, ora 12 si një dalë me pi kafe. E keni do atë pjesën normalisht pas ka shumë viteve që se ciliseni vjen... E kemi rrethin shumë të mirë bashkëpunëtorve edhe gjilje dhe une, edhe pse kemi punë normal të ndame, sot shumë punë kryen me telefon, me, dhe me thonë, nuk i nevoj me shku me kur i ki njës që dhe ju besan, që që mirë, super. I kena dhe mu sa ferë që pi presim, a jo në arda ka me ju dhe a vetë. Po, që ati dy kërë. Ajde, këtu arë. Mirë mrama, mirë mrama. Rritëm. Mirë mrama, Bjolta. Mirë mrama, përshëndetje. Mirë se erdhe e dashur. Mirë si gjetëm. Në timit, po të këto. Faleminderit, gjithashtu. Shkemi. Mirë se erdhe sinan. Shkemi. Super knaci edhe timit, po asonë të këto. Qëto. Ta boj më thullëm. Po. Qashtu. Tri femna me një ven. Edhe, jo, që kjoj. Boshe femna ti. Mirë e kiqë, të mësh nejse. Jo, ju qika e në halon. Qika. Hajde edhe njerë gëzuar, mirë se keni ardhë. Gëzuar. Gëzuar, sa. Hajde, edhe njerë. I bjanë ju dy për një pi pak ma shumë, po i të okej. Ka që që të duna me bune, ullje pak ma... Më skandalioze. Pak ma... Më së me kësili kranin ta, më zunë. Kjo ullësja ka qëllu pak me federa, mundës me ndodhë mirë angrina njënit, piktin e dëve. Mirë se keni ardhë edhe njerë. Ma keni bo shumë qefin që jeni këtu sotë, e? Ndjetë dhe ftesë. Edhe deshta me tërgu, bile para se më ardhjo e me nësha vetë me vete. Para disa dite në Instagram, normalisht, që jetën ma mura Instagram, tu këqyrë fotografi, scroll. Edhe nëse nuk gaboj, ke një video në Instagram ku ishë që krejtë bashkë, në pjesë klipit ka nga sonë e tre. Po, po. Shtina. Edhe po ashtë ashëm falj vetë me vete, nuk kom qare që shtu tupë, pa i thirë. Sinoni nga mbledhë gjithë? Po, se Sinanin e kom taku, para se mi ju taku njëve dhe i kom thonë Sinana, po vene, ka thonë, unë e kom i të thirë, edhe që pojemi Sinan, falim dhe rritë, nëse që jo i bjenë, pak që i kena buhën e të emisionin, pak i kena montu që është ka, pritë një dhe pak, se që ka me ndohë thonë të jo të rallon, nuk e vene. O, keni punë, këso, keni punë. E din liberë taku me godit, Sinan, thërme. Që është kanë shku këto ditë të nëzetat verës për juve? Pre një korriku njerës nuk kanë kohë për veti, se jenë në shërbim tjetërit, në farë forme, se puna jo në është ashtu. Kështu që falimderit për pandemisë ju shku. A din që kështu e përmenë, po tharës për përmenë, se jena bu bozë, shkofte më suklet. Më suklet, po. Kështu që janë njësëm, me marë frim ka pak edhe, po mendoj që për këthejemi realitetit, shumë problem për kem, unë për flasë për veti, shumë problem për kem, edhe me punu diçka të re, sepse është një konfuzion, është treg i qudetëshëm. Edhe si në ekonomi, si në muziko, bo diçka një shtjellimi. Dhe na kem punu kongë për cilat
S'kem drejt me fol se Iliri është. Ile marrin drejtën autoriale. Se marrin drejtën autoriale. Jo, sonte mos na me teatri për kurrë. Ja, tamam. Ose mos ta vesh imunitetin na bën ose as bën. Ja. Ile, mos e kthyr Ilirin se ndoshta po ndajsta nuk mund të më thonë jo çka mos e treg. Hajt më së vërtetë. Që sonte ti ul vet, ke ardhur vet. Edhe, Ile? Edhe gotën atë e ti. A ka qitë me kasti mirë, të dhe folë ma shumë. Jo, ka dalë, edhe në fakt e piva. Gjonat e mira mi ka dalë. Me vërtet. Që me më dërlidhë, Libert, për shumë, unë kom metë me Donën në Amerikë, unë ta ka qelë vetë këtu, edhe kur se kom njoftë Donën ma mirë, se gjatë pandemisë. Për këtë gjonave shumë negative, ju ka thonë njerëze, ullë në pakë. Se ka dhe diçka tjetër. Është diçka rreth teje. Mos ta shumë po flasë në raport me familje, njeriu me familje, përshka ka angazhime dhe tona, ti bosh në formë një në shërbim tjetërit, edhe për një moment e shëhu, që qika, kjo pas ka thmi kjo. Ku ka rrit, ku ka martu. Ku ka martu, qika. Vjolta, Vjolta, kanë qenë këto mujë për ty, këto detën zeta. Kemi, kemi, kemi tane. Kemi marë tri shpia kësh jemi në lëqenë, se se di. Po, hadë koft. Edhe tash, po, edhe tash për shembull, dash këm pushim në Turqin, dash në Greqin, a opet në Ulqin pushim jëmë. Absolutisht. Dhe që aty jemi. Pushim prap pushim. Ulqini është, ne shohem si punë, por në momenti kur ti shkon me shiu si vend, ti ishe gjona që si ki po kur ishku me punë se ti u dosh... Me njerëzë s'ki mujtë me po. Ishku gjë, ti si ki po trafikun, të lovinë atje dhe si ki po ti bukurit e... Mastej është deti Adriatiko është pjesa ma e bukur, s'pe thomon, po ka thona i nalt, natyra ku ka kryu pjesën ma të bukur të Adriatikut është fillon prej Valdanozit atje të ullit që i thojnë, edhe nale të në velipoj. Po flasim si natyr, për shkak jodit, për shkak deti. Adriatik, për shëndet. Spari është është i verifikum. E ti se majnë menë që sëherë, kur kom shku pak si ma e vogët kur kom qenë, se kove të fundit së më ka ra, u dashko me dalë me heqë anë e ka pishat, po shkak kjodit edhe tajri që... Edhe na Kosovar, janë a kanë rejtë shku, ja tu këthi. Edhe prape... Në tërvisa atje, hangë shënë një dakë. Dikosh për autobusit, e kam shdrybë dikosh, hanë se jenë era nafta në autobus kërë. Po edhe atje, kur keni qenë non-stop që pëtërgane dhe i lire që keni pas koncerte, është dash me kënu në ashtë ta gjithë natë, më ndetë nesër, më në ashtë ta një gjumë i shpejtë dhe me vazhdu në përvene tjera, se ka qenë agent, ka gjaj në gjeshur. Jo, që së është në gjeshur edhe sot, po ajo kohë ullqinët e majnë me në sakt. E ke pas edhe lirin barë, dhe më thonë, ti ke funksionu, po gjithë më një kufizumë, sepse ke pas punktet policisë drejtë që e martë në sti përmenim. A pas rrë dhe la kanë re? Ma. Po, ka si që livdojnë. Këta jo. Këtë që livdojnë që më kanë re. Me i hapë kënktarët, valigjët e kujtimeve, i kanë një shumë gjyre. Kanë që ka të regojnë. Plot gjana, plot histori që... Me thonë, publiku edhe opinione... Me në kesh para i lirit njërë poetike, gjdo kohë e monë koneve. Po. Po, në gjdo kohë i kanë gjarit e veta. Edhe na, për shumë, jemë pak në skirë ma gjatë, dhe ti për gati 40 vjetë në rrasë e këshyri në Shqipëni 20 vjetë. E 20 vjetë? E 2 vjetë. Edhe 40 vjetë ti ki, gjdo 10 vjetë ka ndodhë diqka. Kjo po folë 40 vjetë, po 40 vjetë pa ndërpreje. Se dikosh mundet e ka një punë 40 vjetë, punën 5 vjetë, 3 pushën 2, po kjo ka kënu... Dhe më thonë gjdo vit, ti vesh me hyjt dhe më thonë në Google... Edhe si mësu halo, më rëmë? Po, vesh me hyjt për shumë, mi apo vitet sa kongë gjdo vit jo të prodhu, e shesën shumë, dytë, po flasë edhe vjollë sa pak ma vonë për dhe kjo, dhe më thonë kam punu, sëtë mi të regu diku qatë gjatë edhe qatë shumë, i do këtë absurd. Edhe një shumë falimderit që jeni artë sonte dhe që keni gjithë ko, pavarësisht angazhimeve të shumë ta, nëse jeni unë tu, mund me dalë pak që atje. Ani veç nuk me folë këndër peshku, ta dish. Kime folë këndër peshku? Këndër peshku, të fa. Ani po të porositë? Si ti e rritë. Se në e përshinalisë, dim që është peshku. Në e në rritë me peshku. Dhe skavica që fa. Aburgjere, aburrejko. Valojnë ushqime nese.
Matë mira, nëse kone i ka, që kryt. Gjen të në anë të mundshme, do me thonë me peshk. Lejnë bubrek. Me peshk edhe me këtu ushqimet vegane. Që ka thonë peshku? Më hongë shë mësë më gjithë. Edhe është shumë e vërtet. O bo. Mune me muqu me kajus atje lirësht. A ti lojmë shu gota? Po, që shto. Që shto lejnë. Prive. Atëherë, që e një me pi, apo vazhdoj me ven, ka birat pjes, ka go plus, ka uj. Edhe ka lëngje të ndryshme të pemve nga frute. Ashtë para kamera. Zgjëndi dhe merne. Ashtë para kamera vjolëca na uj. Unë do uj. Okej. Një birat pjes, unë e më pejon. Një dhe para kamera se në vjolëca uj. Gjiljer? Unë e një ven. Po. Gjilje dhe për ty uj, a? Po uj për tu. Ka një god ven. Lirit? Që e specialistit, lo? Majja. Hajde vre se nase. Nolin. Pja dhe i hundi. Bra. Shqyqyr që si jem të gjeru. Shqyqyr. Gëzuar. Hajde gëzuar, mirë se gjëtëm libert. Më mire ki. Gëzuar. Ma më një go se më dolim si stasim të në pak ma shpesh. Gjështu bashkë. Perfekt. Një dark mes meqë. Apo më tërgoni që e bon shoqnin e juj që ka që të fort. Mahalo. Jo. Jo, sa si mahalo si mi. Ska lidhje, veç na ju kemi ba juve. I kemi brute mahalo ju. Nga shkolla Emi Duraku e cila në ish Jugoslavi ka qenë dyhere kampionin e parë me këndimin koral. Me arsimtarin? Me arsimtarin Syria Berisha. Nivel të federatës kanë qenë garat. Edhe kur je shku atje në gara, është dashtë mushty me Slovenin, Kroatin... Mon, me 22 milion njerëz, jo... Si një loj... Jo mahal me mahal, si... Si një loj Eurovision i vogë... Edhe aty kem qenë gjithë mon kur i maj fort. Edhe kemi... Dersa? Po, e kemi dashtë muzikën, qysh prej kur i shkollës, edhe dashërina ka imponu profesori jonë, Syria Berisha... Shumë i mirë, cilën... E diri sa këta kanë qenë kërë, në kom qenë solist, më falë. Ju ka kënë vetë me vetë. A jatë me kënu, osif mikë. A mo ka kënë vetë me vetë. Po, edhe unë e kom qenë Hasan Prishtin, në korin e Radio Prishtinës ka qenë atërë, për në me kemi qenë një grupi këngëtarve solista, po e di që atërë si fmi u përmen ke kori i shkollës tyne se ka qenë shumë i mirë, edhe mandej arsimtari këtyne e karë në korin e qytetit, me në theqë përndyshe që aty mi taku me Gilin. Unë me Lirin jem taku në kërë qytetit. Okej. E Vjolta? Mi morën krejt këta. Ka të zona dhe të verzionin tonë? Verzionin janë... Ki drejtë dhe në rajtë. Se është shënia, se unë me Lirin e me Gilin, jo me Sinanin, kemi jetu bashkë më pak. A po? Po. Në qëfar periude? Një kohë po. Të dhe të... Të dhe të jetë në onë. Sa vjetë i keni vlojë? 5-6. 87. 87? Kur Vjolca ka arë në Prishtinë, ka arë në Shqipërinë. Vjolca ka qenë shkollë të mesme, apo? Po. Okej. A 5 sa vjetë i keni? Unë e Gili kemi qenë studenta, atër e të shumë sheftë me Libanesë. Po, po, po. Po, qashonë vjetë që qenë. Libanesë që kemi pas bashkjetu para martesës edhe... Vjollë të ardhë aty, dhe u ba një banese studenta. Unë e Gili rrishim shetë, ma ndë e ardhën kjo, ju kalëzë i këtëve që i mundi. Ju zbuljoj, dhe me zbuljoj, zbuljoj. Surprizën. E mishtin e mishtu kush më martu më njerë. A po? Jo, jo, qëfar. Unë e Gili kemi qemi një grupë tri orona, edhe tash për me najtë ma shumë bashkë nëse pëthej shumë, kemë një koncert në Visat, nëse në Beograd, nëse në Ljubljana, kur pashku në koncerte, të nga thonë familjarët shumë të anga shumë për ju. Jo, këta maheret për të regojnë. Arsiju pëse rishë ma shumë bashkë. Garante dhe debatoni shpesh. Për qka ma shrumë te? A, nëse unë se di Shqipën mirë, kur është një. Prosesh. A, të prosesh? E gjurë, Shqipën. Me sinonë mirë, debaton njeri për gjithë shka. Tu fillu prej kuzhinës, tu fillu prej kuzhinës. E dhejit e politika, skala mi që se që ngishtin e folipare. Jo. Debatet tonë. Unë e përgjizhën pytje. Po? Ti si profesoresh, qka është për anglishtës ti edhe në anglishtën, klikët një shka. Aha. Do dhe, kur diska të bjen, a ki po ti ki teshat, apo? Po. Ki një por farmerka, kur të veshësht në qëto farmerka, e një në vethën shumë rahatë. Po. Qaj është një e mirë. Pason. Ti ki plot teshat. Dhe ta anglisht klik, apo? Klik është, po. Na e thojmë pasovat, na e thojmë pasovat. Pason. Na se thojmë. Ja, diska këtu. Këtu është problem që përvec që shoqnojmë edhe punojmë bashkë.
E këta dhe diqysh nuk punojnë, por në me secilin punojnë, në mas rani kam mesin i këtyre. Sa i lirë, hadë kanë zënë anaj në gjore, diqka për qka i mi kopë, në i moment që se dim, që se dim na, qa ju shohem kështu, diqka që të kujtoha ty në moment që tash. Unë i këmë doktoru tash, këjtë, këntartë jam specialist, për qka të interesohesht të unë, këmë bo psikolog. Jo, për unë i këmë punë me shumë këntartë këtjën të natyrave të ndryshme. Për shumë, kërë vjen puna, si nam pëbojmë qitë kongë, u, e mirë, po të arspedima pëbojmë. Mi u kalëzu tjerve që pëbojmë, mos me bojë thëtë ka rajtë. Mos mi u kalëzu kam shef, aj, zë, që ka me bojë. Kështë që jëmësu të ashtë klasim për projekte. Po veç, deshna me të kalëzu që ne kemi një otë si nani normal, po. 93-ën, kërë filloj gili si soliste me këndu, 2 mujtë ditë kemi qenë bashkë gjithë natë në Zvicër. Kam posë qare pa më gu. Raune që kom gu veç muzikë, zbavice, angleshte, popullore, adi shumë që ke kënerva, më do ke shumë e thjeshtë, me ma shtin qef muzikën, popullore, shqip, ma ka shtin qef si nga Vasaliu. 2 mujtë ditë kom gu, kongë e të shau zëtë, e ma ndeme nëjë që ame veti, kjo e meritan ma shumë se që është, du të ma shumë sukses, edhe kjo të ashtu bile gili për thëtë si nga vele të bëni gili, Kë pomre le të bënë, se su njefshë, ma zdike që bëj konga, si që adin, edhe konga jo në dy kongë të pare që kemi bëjt 8 me 2 edhe korukteva për gërbetit, kanë qenë për një menë në atë kohë kështo super kanë dhejtë, dhe pe atërë që të kemë një kimi që në shkënë. Një klik. Një klik. Një klik. Edhe... Sinonin është e pa diskutushme se gjithë kush njëherë të rahat. Po. Me sinonin. Edhe me krepë. Toleranca. Po, po kusht i parë do të me qenë mës me ngulfat njëni tjetë. Edhe si qëriteti, mi thonë gjanat, mirat këshin. As njëni nuk mundet me qenë mentalitet njëjtë. Ishtë mirat. Këtë një rritë më ndryshë me muzikë tjetë me libe. Se si shë. Pak i qojnë aurë. Se ti se ngulfat dikën, ti e plirin, që me utaku dikën me pas... Edhe ma ne normalisht, se cili e ka atë pjesën e veqë. Edhe me kodë, me thonë, pa edhe një sen, këta kryesisht jetë përmbushën, Në kështë të qëndorë. Së është të tha. Nasë unë të foljë vishë për ata që jam prezentën të volinë. Po jo, tash, gilin e kam shpe, edhe kur ti ki tekës në studio, bjen tekja të shpia. Jo, unë përfys për tekët në studio, se për shpes për tjus, alo s'kar dreni. E, a di që në ka i qizu kongën e fundit virusi? Spani, kur gjë, spani, spani, që apitoj njerë, që apitoj, që ai tha që, Sniva, kur gjë, Sniva, Sniva, me thonë. Se kur se mërish anë tingull e nalë, punë në shumë e barë me bëndë që. Ja, rrim, Gili, vjen ku amin gjizu kongër me, a po, super, pis, kuzhinës, po e marë, okej, jeme. Kur shkojmë studio, jo, kur shkojmë studio, kusht ka thonë, unë e së di që të varkë që ke pasë, po që a se kemi gjizu kongër, në? Tjetër kongër. Tash në ashtim para studios në aty, u përlo. Ajdi rusi mshelli, kry në thamu abetin, hajde kënën e kongër. A di që është libertë, është edhe një problem, përsham me kohë gjatësi në punë. Njeri ju në farëformë është edhe sapon, hargjosh. E vërtet. Edhe, kur kinish është një të mirë, gjenë dishka që ti se di që ki. E kupto, në është edhe prej vjetës... Me të grëpu mrena, po të gjonë, ti mund është edhe qëto me po. A përkëtan, për shamu, unë me Ilirin, s'ke milion të zjesë për po. Uaj, Ilir... Në kuptimin tekstual, s'ka t'i shka një tem që se kemi prejkë. Bile, ka temat godzimshme, që diskutojnë edhe për idiota, se nga kemë edhe idiota, zjedini. Po, po, edhim nga ka para. Gudzimi, për shamull, tekstet e Ilirit janë gjithmonë e kanë porosin. Unë gjithmonë kom kërkes prej kompozitorit tekst shkruusit si do mos kalzan vla që pëdu me thonë, unës pëdu me morvesh krejtë. Që ata që do të me morvesh, le të kapin me nërë, mës shtyra unë të ashtë apo mërvesh tesë, mërvesh se s'ko vakt për ty që mikë autobusit. Shumë e vërtet. Shumë mabi. Qa ka do është me thonë poeti? Qa ka do është me thonë me thonë autore. Edhe në që si ti ke kënu gjendis njeriut në fazat ndryshme, dashunis, dhimbjes patriotike, sociale, për shemull, kem kongën të shpia babës, aty ti mundsh me prej fillimit dhejnë barem është Kosovë. Gjdo fjallë. Po, gjdo fjallë thot diqka. Nuk ka, unë e kom, e kom po Gilin të kajtë, e kom po Teutën, e kom po Virusin ka kajtë, kërë kemi kënu, kom kajtën. Sepse ti ki me veti ato. Në më thonë, që ajo shëshnia që ty të agjonë diqka, kush mund me bo që ta? Në më thonë, mësme që një patriotizëm,
i shqiponjave në shfuzore. Edhe një tanë të ri. Dhe këtë këtë projekteve që i keni pasë bashkë, cilën e kishit vequ, se ta është të maljon... Mrafë shumë, në shumë një të... A di pse? E natën ri... A di pse? I liri këto e ka bëhë këngën matë mirë për artista. Kështë këngë që i këmë bëhë që i këmë në une, po jeta jonë kë ka qaqë mirë, ka... Të një ka shti dhe pak dashonia aty, mrena punës të artistit, mrena punës të artistit ka shti dhe pak dashonia. Ka mirë FF, se mirë për një në kesh. Jo, i lirë. Një kesh të mënë puna. Unë plotë këngë të mira di që jam gjelosë që si kom punu. Ma vonë, kur kom nejt me do njerës, jo me qëta tre, kur ma bëshin apo të len gili, për shambull, atë len gili me me për që të këngë, u që ditësha, se s'kom besu një që egziston që asim mentalitet. O, që shreq. Da është gili dikur ka lënë ekstrem. Unë e bësha një kongë si i vyke kësaj për shumë në qatë moment karirë. Hajtë jepja kësaj, se ma ti s'ka pasku. Po kjo dhëtë... Jo, jo, e bojë në tjetër, e bojë tjetër. O, unë, në Tereza, jam këtë drejtëm. Aspekt për një me, është atë. Këtë dham. Edhe, si kjo gjithë mëne ka pasë atë teori, vishë kongë e mi le delë. Jo, se unë e marë pjesë të krimtarisë sonë. Edhe në marë një pjesë shpirtit i lirit, edhe në i liri, duhet me qenë i lirë Beroni, jo buri gilit, po kjo duhet me qenë i realizumë si kompozitorë. Unë e i liri se gjekër kësh. Ma mirë së honë, në këtë këptim. Jo, a dipëse e në gjërë mirë. Gëzuar, prit në asistit që po pojnë. Gëzuar, vëma. Sko gojle. A dipëse... Reality, ide, reality. A dipëse po thonë. Kur të flasim në jetën e përdiqme, i liri është... Ndështë ta... E kësha të cekit, e gjef dhe të gashin. Dhe ne im krasnicin, që kur të punon kongën, për sinonin e ka sinonin. Së po bëjnë i kongë, kush me kënon. Kur të bëndi shka, kur të për sinoni përbëj, që i ka bo për pilot kanë këto arë, për vjodës nga vropë, gilin e gje si gru, edhe i ka kallë, i a kallon kongë matë mira se është të rajtë ashtu. O kjo për gjenë e? Dikush tjetër, për sinoni me thonë, kjo i ka matë mira. A dikush tjetër? Kjo për i bjenë që i bon kongë të mira për kejtë? Jam gjelës që ka i kongë të mira, për shtë përbëj. E tuar? Ndrani? Vjo të sa është e letë për ty ose e fështirë nëse muaj me qujtë edhe si të tilë, kur buat një kongë, ti e ndëgjëm për herë të parë edhe a ka ndodhë në herë në i moment me të buat një kongë edhe me thonë valla që të nuk për e një vetën? Ka ndodhë që kemi vendosë edhe ma heret që ja përbën qështu e qështu edhe kur e ka bo, ka ndodhë me këndështu, a? Qëka do që kemi punu? Kemi punu mirë. Sani Majra nësishëm e Vjollësën, ka qenë se Vjollësa mas një sëmundje qatë që ka pasë mjallë serioze, është tërhek për muzikë, si t'ju ka kënu në fillim edhe, patëm ta kënë rrugën edhe Gili, edhe do me thonë, e kom pasë mision edhe unë edhe Gili, gjitha dhe të kemi thirë, jo, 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 do me thonë, kjo punë është mua betë vite, vite, vite. Edhe veç fakti që është këthy, është shëru, ju ka këthy muzikës, ju ka këthy vullnetit, së dështë shumë ka punë. Do me thonë në një formë, ju keni qenë edhe ata që non-stop në ashtë e keni ura hatë. Pe kredve kur foli me Vjollësën e kërëm thëtë, na i kongë të mirë, veç kongë. Gëzohëm, gëzohëm që ka orë dita më knaqë me ju këthy disponimi. O kanë që ashtë? Pa. E kështu që me ta i kongë kështu, e kemë ma ti njohi mos, si familjës toni. Në gjitho njësi e mi kom bashkë. Shtu që edhe atër kur une veç isha tërheke dhe sikur isha dalë për rjedave, po e losë, po vazhdoj mo. Këta tha njo me pa tjetër duesh. Për shta e në shukët? Kështu më ka thirë me gjitho kusht me shku me nejtë aty dhe e kemi fillu. Fjolla shukë nuk është për ata që si e në shukë? Ja sa shush njësi e keni. A menoni që ka pas të intriga ma shumë dikur, anë ku unë nësat me. Unë mendoj që atëherë fjallët e në rritë ma shumë, përsa tash teknologjia ka përparu shumë, 2 sekunda ki një mendim, hinë, shletën, në ndronë mendimin për 2 minuta 17 herë. Edhe mendoj që tash janë ma të vogla keqë kuptime. Êshtë një fenomen për shumë. E ki realitetin dorë. Po, veç është një fenomen. Për mendimin ta, ma atëherë janë rritë senet ma shumë. Për pare... Ska mujtë me ditë. Këngëtari u gëzu nëse një këngëtari ka pas një hit. Përfitu për jasaj kongë, që krejtë. Sëtë mënyra kërë e shone për shumë, dhe ka dikush një hitë dhe si aknon kolegu, e shëtë që diqka kam betë është prishë... Si aknon hitë se hitë, po edhe si aqetë, ta shumë postime, instastore, s'ma buni tek. Jo, më njërru për shumë, se sëtë është qaqë probleme me borë një kongë të mirë. E ta është po del një kongë e mirë, ati pe i njërën,
Çfarë interesi është për një këngëtar me kënuni këngë më të keqë në bramin e vetë, vetëm që me kënuni hetë që i disponon dhe publikun e këtë. E për që ata po mendoj që kove të fundit, sot këngëtarët janë më shumë me hatërmbetje se më përpara. Unë po mendoj që në momentit që njerëz se mirë me një punë, ti mirësh me muzikë, ty s'do të më të interesu arroganca. Po. Nuk do të me majt karrierën me arrogancë, me probleme. Do të thonë ti ja je gangster, a je muzikant. Pak se. Ma shumë asë se këse. Apo kuptan. Këto është problemi që unë mendoj që në kohën po flasë parat Skënderbeu së kohën atë jo. Jo. Në atë kohë njerëzit kanë pos nëjë gjelozi po të më shëft pak. Tash ju ka dalë. Sepse informata është qa që rritët sociale... Pa e që ndërpreva. Që ki raportet me rritët sociale se shka që poston? Nuk jam shumë i rritët sociale për një arsye se shumë përshra senet për sëritura. Unë mendoj që në rritët sociale njeriu ma mirë është pak, ma pak e me thonë diqka. Ku shka Instagram, s'ka vend për modesti. Se Instagrami është vend ku bëhen reklamat eve. S'po folim për modesti. Unë e duna me bërë një qarim për vetim, për mua. Unë e kam një bashkëpunëtor shumë vjeqar, një fansini cilë e një këtë karjerën të me në detalët më të vogla. A i ka pasion rjetët sociale me reklamu punën time. Ska faqën cilën nuk e shek ka një fotografi timën, ka një këngë timën, ka një tekst. A i më qënë në qilë, sepse është fansë, edhe ka të drejtë, me më dashtë. Poston Instagram, poston Facebook, e ka faqën e fansave, i ka një 5-6 faqë i ka të cilat i menagjën për mrekulli, edhe jam e fatë që e ka në karjerë. Është shumë mirë, rritet sociale të ti, e ka zonë punën të anë. Po ka plëtë njerës që ka dhonë drejta me... Po. Me menu. Këtu është qaj problemi që të thashënë, jo është të modestia. Është problemi që Ture Farhajvani të thotë diçka që s'kish mujtë kur me thonë, i ipet... Shumë e vërtetës, kjo... Ipet mundësia me shkru diçka, në është i kohëdhe nëjë kolegë i unë, që të tytë atë shonë... A është nëjë koment ose nëjë moment në rritës sociale që në momenti kërë kini lidzukin i thonë vetë me vete, feks që ta që për thu ti, kush për ta jep drejtën ty me ma shkrujt një gjatë të tilë. Vrasi, thot i dyshuari, deri sa nuk vërtetohet. E marrin e qojnë gjysh që kytë del me komendit, thot, getë menimit e veta, njeri ju i parrealizumi, po në thot. Po ju ka dhonë mundësi dikujt, i cili i pa përmbushur, i ka gjelozit e veta. Asë nuk dhjetë kush është, së shumisën e erave nuk dhjetë se është profil. Ama nuk dhjetë që mo, dikujt i lojnë përshlypjet komendit. Jo. Së jam shumë e sigur të lirë. I lirë është të dhonë baklavat e mira shkup. Tha i ke hongra, jo, vlovi jam i ka. Jo, deshta me lidhë me këtanë. Jo, adin që ka përdu me lidhë. Për shumë, para dë viteve, kur ka dalë Instagrami, edhe me klikime, kjo shumë e nxajshme. Dhe me thonë, ju kanë lojnë përshlypje sa klikime i ki një kongë. Dhe i kanë lojnë përshlypje komendit. Po tash kjo fenomenu dhe masku, se dhe me thonë, gjdo njeri normal, edin që komendit i shku njeri i smut me ndërësht, edhe nuk ma mërë... Edhe në njëri mrekullushëm që t'ja vullnet me... Êshtë tjetër, po, dhe me tonë. Një koment i mirë të ndërësht ditën edhe një tjetër këtë, është vërtet që ka prish. Për shembul, i ke pas organizator që i kam besu klikimeve, i kam po klikime të falës, kanë thirë këngëtarin së më rëndësi, kam pësu debakël me publik. Edhe me ndoj që kjo... O demasku edhe kjo, dhe më tonë, sëtë nuk mund është me folë për klikime, për komente, për sëtë është muzika si politika. Konga e mirë, metët kongë e mirë, edhe kënohët... Dhe gjë, kongën e gjikon veç koha. E vërtetë. Absolutisht. Na e më mësu me thonë fjallin hit, unë e di që hit është kongë e cilë janë dëgjohet shpejt, po edhe harrojt shpejt. Ma shumë jam kom qef kërë më të dikush... Evergreen. Tanë tjetës nuk është kangë i mirë. Nuk është kangë shpirtnore, s'ka ditë me të qëllu, s'ka ditë. Ti ki plëtë, unë e tash, pëse s'ka Instagram, kam Facebook, kam telefon. Ka Instagramin temë, ka njëherë hendë. A qasje, po qështë. Si qëshëm ka shtiqë. Ja kom instalu, ja kom instalu në telefon. A ke ka instalu në telefon temë. Tash kena me folë. Pas ka shku Liberta, se ke po. Jo, një shumë mirë. Tash kena me folë pak, rrjetet sociali i kam bo problem televizionëve. Shumë e vërtetë. A po këtonë tash, se televizionit një kohë jenë konë mendem dhaja. A, më qyqë ashtë. Këtonë.
për shembull në Vjollcë e Mari. Thuaj faleminderit. Faleminderit. Na kemi punu kur ti e din sa ka qenë një sekond reklama në TVSH, në RTK. A disa, s'po përmenim cifrat ashtë. Ty s'ta merë me enja kure ka si një koncert toni që i bishkune për Gjermanija në për Zitra. Dhe që kanë bërë rritet sociale? Unë e që të jam për rritet sociale. Unë jam që kë, apo dërë me më po. Po. Pik, që është e mira. E keqja është që gjithkush mund me thonë ato që s'kish mujtë kur me thonë jetën e vetë. Edhe gëzohet që për thotë dishka keq të ka i apri... Po që në asaba mi prish njerës? Po që në asaba që ti mi aprish dita? Ja shkrif tyre të kujtë. Po që kjo është edhe e mirë se, po dalohet kush është i mirë e kush është i keq. Po që shi jo. Po vlerësojmë, është dikush i njofshëm aty që... Një njëri me që duhet, një njëri me që ka thonë kështu. Një njëri me që ka thonë kështu. Ti ki me më nërozu mu atë sa të lejoj unë e ty. Marë më abit. Ama komentet, Sinan, komentet... Koment, qëre? Ure, po... Po, është e vërtet që nuk e kena për të tyrë se cili për njeve mi pëlqy këtë dujas. Qëret? Po, në të kondër të, nëse nuk i pëlqem, vesh kalli obre burë, se në regull është. Edhe... Edhe është një problem. Na në rrasë se kritikohemi për punën tonë, unë e kretë komentet që flasi për muzikë, i pëlqeju, si pëlqeju, unë i pranej. Në momente që ti futë kush është gru jam, kush është qika jam, sa jam më nështu, sa jam kështu, aty s'ki drejt. Turpi maj madhës që fëse une thëmë që jam i paprekshëm në kuptimin e punës që e banë, në cëllë do punë. A je murator, a je piktor, a drejt që ta ma... Do me thonë, ti thujem për kongën. Në profesion. Ama sëmë, ka dhe që shpo dukna, a jem ploka, si jem ploka. Që e trosh e të përduzim. Në në rahat. Jo, këtu se e trosh e adoptu më falë shumë mirë për doke është në lans. Ishe zitë mirë, jo ishte po kreqë se një konën pushem. Unë e qëtash për momentin po qona, pi marë një tri gota qelqe, që i këmush me do pyqe pak ma... Jo me komendet këqia. Ta është ja njëzëm edhe zjarën ti. Ani jo disa të vijo, ne ju buftë mirë. Kur të vishë s'ka kur që ta vishë. Këqër edhe një të i parë syza. Okej. Sjena mirë. Prive. Prive. I të razoj që to pytje, ka pak se cili për neve kina mi marë ka 2-3 pytje. Të razoj e si në anqatë të mështë në Badihova. Në unë në veç paket. Në razë fjallë gjenë e gjenë. Kur që fjallë një si pare? Një sinani pare. Ajtë një sinani. Sinani pare. Zgja dhe e ki mundësin me zgjetë për i se cilës. Do me thonë veç për i njënës. Pytje për gjithet të leta. Me zemër, me dorën. Simpatike. A është pytje për vetën, e? E kalojnë, e kalojnë. Por se cilin për njëve. Për vetën. Për trijave ka me marë ka një. Për trijave ka një. E kalëve, kalëve, mo tha ku dush, bënë sa dush gje. Ate si në një fare? E, që të... E, që të... Qfar pytje qëllon, qëllon, mos ma lefojnë muzu në sekundu. Ja, nuk ka... Jon pytje të ndryshme të cilat i kemi marrë për intervistave ndryshme në përbot. A muina mu... Mos të razo plagën e vjetër... Me flejtë me tjetrin. Qish? E me mendu për ty, apo me mendu... Vërë që kjo pytje, unë e që të pytje kisha qef me mëra mu. Me tjetërin, po, që është një e unë këtë. Që është këtë është thonë poetit? Në është thonë poetit? Në thonë më të shpikoni. Autori, aj që i ka bërë, ka do është me thonë që. Me fletë me tjetërin, me mendu për ty, apo me mendu për tjetërin? E me fletë me ty. E me fletë me ty. Ja, ty ka shumim me tjetër, së femën e ka. Njëri pas kanë shkru. Po, këqysh është. Së femën. Femëna, a me flajt me tjetër me menu me ty? A me flajt me tjetër me menu për tjetër në rënë shumë. Nisja. Rënë shumë, se na në rënë e ki që të pytja. Flajt me tjetër, me menu për ty. Artroni. Po, me menu për ty. Sen, me letë, s'pa me full. Se me pësgje. Qysh është tjetër? Me pësgje dhe aeroplani. A bon me ikë për ti, ka vjëziteti, kjo vjëzëm. Okej. A bon kështë? Pojnë. A bon me pëllajte, mos me menuhet. Mas mitë, a bon me kërhatë, vla. Tongë. Duhet qatë pytje? Duhet lirërës. Jeshtë të gjuhet, se shumë pytje e mirë. Pytje është perfekt. Ja, bëjt dikujt, mojnë gjerë, pej. A, pytje është perfekt. Sinan. O, Sinan.
E, majën gjepja bëndi kujtë. Që tha, u kryjë, por në vjotë. Hajde vjotë, që jelë të i silës dush. Ka dy pyte i kena se cilë, kështu që Sinani e kryti një. Mos më nëqë i ka dola vire. Jo, jo, unë e di, se i kena vretën me gërshan. Hajde vjotë. Cilin profesion nuk do doje me bo asë njëherë? Cilin? Gjyqtarë, në? Si shakon... Kisha artë keqë. E një anëshme. E, jo, kishe falë atë në që kam faja qka? Aha, bravo. Jo, po. Perfekt, bravo. Jo, kur. Po që... Po s'kishe mujtë me gjyku kur s'ka drejtë. Kur s'ka drejtë. Okej. Qa pas pak problem? Shtu që e kishe lunë krytë atë, kur s'po mirë në heqë. Kur diku që ka bo një faj, pa qëllim edhe ishtë dashtë me dënu, që... Po, e zistone dhe dënimi për pa qëllim. Po, e vërtit. Faj pa qëllim shumë, me qëllim shumë. Kur është pa qëllim, gjykata e falë? Nën vedije me vedije. Që ashtë i në më qefë gjykata. Prap, ka mu dënu, për shambull, për shambull... Që ashtë i në qefë, në. Për shambull, nëse bot një aksident, që të kusë më qefë me bo aksident. Po. Edhe duhet mu dënu, që duhet mu dënu. Kështu që është pak problematike. E ku më folë në është akone fundit edhe më ka orë pak e vështirë, kur më ka thonë motra se punën gjyqe dhe... Do me thonë profesionin e motra se ka motër këto, Vjolta pëta që profesionin tënë asë menja si shko, në botë të ngeki. E gëtë ashtë motra të i këshirë misionin. Asë unë e ty i be këngëtarë. Më të unë, e ora një jam, të ashtë pribja në sinani, Vjolta unë, s'po di ku me shku me dollë, në ashtë apë shkëti në kuqin pak. Qa ke shef me hangër është atje pipja. E pse duhet edhe unë e bre me bo pytje? Nështë, që shpëse? Hajtë bre se bëjtë. Jemi në shëqërit ashtë. Kis me atë vizë në ashtë më ndetje edhe unë me juve. Hajtë. A, një pytje shumë simpatike. A i meriton kretë këto që ka po të ndodhen? Cila ka merë të minqizu, veç letë ma merë të në ofër. Thema të shatë, thema shqyqime. Jo, jo që i meritoj krejt këto që apo më dohen, po daha ma shumë se këto. Falim dere që i ketë këtë që më kanë dohen dheri sot, për gjithë këto vitet e fundit, 10-15 vite, po në mënoj që i meritoj dhe shumë ma shumë se këto që më kanë dohen. Nëse e merën si përgjigje, sakt jo, falim dirit për juve. Ajde, këzuar, këshalla të ndodhe dhe ma shumë si që kemi... Po, pa tjetër. Për të mira. Që po, mendoj që i meritoj këto që pëmdodhe, në biledu me mdodhe dhe dosen e shumë matë mira. Rrugës, si jeta e gotë. Mjentin që ki kërkesa për të mira, vinë mira. Ja. Pik. Ajde, gjeni cilin për zgjendë, këto ato triki. Hajde, se shtu së delë kështu për drinjirit, se në gëllashkëra. Që s'ka Livje. Ton tjena. Fyzat. Gili. Qka vlerësën mësë shumë të të vetja dhe të meqët e tu? Pytje mirë, shumë. Super. Shumë pytje mirë. Qëshia dhe vetë. Të vetja, mësë shumë të... Për një me... Qeshe pitë një qërë. Qërë ku i këtë shmitarë, të ri, mashallah. Kam qef me qene sinqert, edhe jam shumë sinqert, edhe drejt për drejt, gjëhet cila me pëngon shumë shpesh për me rujt shëshnin. Veq ata që i kom shok që 100 vjetë më durojnë për qatë transparentësën time që i kom në ndëgjim të parë. Okej. Liber i hapër jam, kur duhet me reagu për diçka. Qaj është ndoshtë edhe dopsi, dykush e merë dopsi, dykush e merë për vlerë. Jo, mu pëm duke që një pesendeve matë mira. Për vlerë. E, ta është të qka vlerësoj të vishë të mikë, po... Hajde se i liri përdo me ngu diska, për e vete! Ajo, unë e mikë jëtë. Durimin, mirësillin edhe kulturën që kanë. E se rrimë e edhe kur ga bëj, më ma thonë mënyrë të tërthartë edhe me... Të tërthartë, anive, jëtë. Tërthartë edhe me mirësillje. Kjo me kone të drejta në të tërtok. Një hapë për përpër. Ti më dhe shumë plokë, në falë që s'ma të adhe. Këtë kontra për me, po për që ata ju du. Për që ata e du. Bravo, Gile. Vjolta ta qojnë. A qojnë një seljom. E ka qatë cilësi. Shumë nice. Një kiti po. Gjithë mërë në ka një parë. Qysh mi kalë zëmë Gili tërtora? Tri pika. Për të të një parë, ajo e para bja në ujkrejt. Mire kiti, por, mire kiti, ra, s'ka ma. Ja, tani por, kur vjen por, ti nuk e ki mirë heqë. Edhe gruja, që të ko, oj zemër, për dibi që i ka bova, më veç të adish që
Për të mirën tonë e pota, ha? Hajde, Ilir. Ilir. Njonën. Ta shune një mes dhja, mëj me po. Që zemë? Jo, se s'ka faj. Jo, më se mbrapsh. A ke menduar ndo njëherë për një martesë të dytë? Sa vite e mirë. Pytja, pytja. E kena menduar. Kështë ka menduar, pytja ka. Në shumë së. Pytja me shpatë. E kena menduar. Në shumë së përgjëzë. Ja, unë me dhije ta me qëto pytja i kom hekë, valojnë i lirë, po ta pas ka bu me ine. Bande ja, bande ja, bande ja, e ke hekë. E kanë gjutë dikë është tinta. Kjena diqka? Ta pas kanë montu, i le. Për dytën, jo, për tretën ka shku. I përmarë, në njërë, kush është dashuria jo të e parë? A unë jëmë dashuru në dytën. Do me thonë përgjigja, i lirë është dere... Kërës isha martu për herë dytë? Vesh njerë nga bonjeri. E njetin me ndinë me ty. Gile, bile. Ti gili. Qyra gili të fytë. Kja lash pësën që... Se kjo halash pësën që kam e marrë për herë të ditë. Ue, ta që me dojnë martesë atë. A ke mendua ndo njarë për martesë të dytë, të mundë shumë teshë më potishë, po, sëresh me gilen. Dhe le të kryna. O, vesh njerë o bo budoll, njeti. Qëtë martesë, mu shumë shtu dhe në pënd. Bravo, i lërë. Qëtë martesë, mu shumë shtu dhe në pënd, dytën për ta garantisë. Give me five. Bravo. Qëre, ma shumë gëzohet mos më martu. Ma shumë gëzohet mos më martu, për herë dytë se mi thonë, O, ma shumë zot me dekë se më martu. Do është me trollin e dytë. Ma shumë zot me dekë se më martu. E këndet një arta shakëzosh ma shumë me tratu, a me më shkel treni u me ndaj ke. O, s'ki pas, nevoj me më nduve që ke dasht me thonë një sen, me të shkel treni. Anive ragimin tim të sinqert, a kështë pas që fre? Tak zinë. O, me nukë se... Pa të me ndohem pak. A me të reke me të kalifyqe edhe përshkojmë, ane. Hajde, Sinan. Hajde, Sinan. A peta? Po, edhe një. A e more që atë pyqen e parë? A që do? Jo, në fillim. Të ku marrë këtu, të ashtë dole këtu. Pa të me ndohem pak. O, së të razo, plogë. Në vjetë. E meriton këtë që ka ndodhë edhe të unë. E njëta? Qysha e meriton? Skip, mere një tjetër. Jo, s'ka gajle, se kjo për vetë. Ja, s'ka gajle, se kjo ka jetën e vetër e temë. S'ti ishtë ame një përgjithë. Hajde, Sinan. Unë... A meritoj. Unë kam ma shumë se që meritoj. Ma shumë se që meritan? Do më thonë t'i kukaj kondër t'a jam, ja su në thash, da, ma shumë meritoj. Da, ma shumë. O t'je me arre? Sepse je shumë arre, dhe ti edhe ti meriton edhe shumë ma shumë. Alim dire. Dërsa unë e... Pjesën e jetës ku jëmë t'u rëhatu t'ashtë, unë i falimderojmë Zotit edhe krytë miqve dhe njerëzve që unë nuk më duhet asë një sen ma shumë. Asë, bashkë asë një sen. Krytë qëka është falimderit Zotit ma edhe shumë. Asë ma pak, asë ma shumë dhe qyshe në rishë. Bravo. Hajde vjolta. Ah, harova. Kështë e i ku në kryonë. Jo, jo, edhe ka një e kemë edhe po shkojnë. Po që vojnë voglë, që mërët me pasku e që pak. Që ku e gjithë matë voglë? Hajde, bre, se s'ma këpëlqejmë i fëtyrë, s'ma qërë se s'ma të pëlqejmë pëjtjët. Droja! Ki qef me vdekë. O, no. Në gjumë. Edhe one. A, o, zemë. Rap tap! Mos e tani zguzoj me flajtë. Që pyte e nga këtë nga me dekë vjollë, në një moment të caktu. Libert, po... A dhe pëse s'do të më tutë për dekës? Se i këtë sigurët. Po. Gatë përsa që... Sigurët, po. Këtë që kemë sigurët, dekë është. Kështu që po pra në gjumë është ma smirti. Edhe se me marrë vesh heq, mos me më kallë të kërkush. Kus, a në qa pyte interesant i ka ra vjollësës? Gjyshtar edhe... Jeta. Tili profesion që të bërë qef me bo. Këtë vjen e gjeli të ja bërë me shmira me fjajt. Jam vish pak të strina e shihë ma vonë. Këpyte që e mura, letra ke pak ma e trosh. Po, di qem të këto. Këtë pas ka dytën. Ka puna dy. E ka burra këto. Kukë shfarë pytja. A beta. Kënd kishe pas qef me po në bankë not të eurove. Ajde në eurot. Këm pytje mirë. Skëndërbejon dhe? Fuqyq. Jo, pytja li.
Po, pyetja e Libertës. Po, gojle se ndojt një të një dëmë. Po, të një herë. O, më sumë. Po, në shëpa, shëpa. Po, alojnë, së këndër bëjon, e vërtit. Bravo, ta o. Në zërë të kam. O, zot, hape është. Se, në bank në të eurove, a bon mi bunë do pare të unë, amre, na? Se të eurove. O, që ajo, o shpytje shumë e mirë. O, në edhe në tonë, e këndë. Portrete një, aty me kallis për duza shumë. Të një qinsha, të një qinsha, të 50. Me për krenare kështo, fanta, atër përgjigja e me është Skënderbeun. Bravo. Unë e menova që keni me mgutë shumë ma shumë e pyqe, po vazhdoj me Gilin. A për s'ka me i kryta dy? Jo, jo, që është dy, një e ke po. A që to, frico pa i kryta dy. O, jo, jam jo konë martesës, shok, hale. Jo, jo, ja dy që po, shumë shok i ma. Shumë shok i madhë. Por e të këshirë më së ndranë. Hajde, Gile, që është pyetja? Po si kur fundi botës të ishte nesër, që ka do bëje? Si pula që im lidhë zojtë të shpia të panik nej. Afër mamit, ja unë i frimarin të fundit. Mashk me krejta ta që i kap shpia. Bravo. Sinqert. Po, po. Ashtë një avulli, ojri. Dëshira dhe se anë i fundit, po si kur t'kesh ndohet. Shumë përgjigje nice. O, qështu? Diler? Jo, reali. Qështu të shenin? Human beings. Ja. Ja, një rrënë. Mr. Bean. Këtë talk in English later. Sepse, sepse. Tri pika. Cila është fjalla jote e preferuar? Cila është, se di. Qka është? Cila është fjalla jote e preferuar? Dëmë thonë, dëmë thonë. Jo, jo, do me thonit. E zëlegi, do me thonit. Ska dërbërën edhe do me thonit. Edhe redonit gjithmon ljot. Fjalla jo të e preferuar do me thonit, a? Jo, vëlla, i lërë nuk ta pranaj, këta si përpërgjive. Qka tjetër, hajt? Jo, jo, jo. Bjerdës, kjo të rejt me gjithë që se morin vesh, do me thonit, në mjë ospje u kartoj që. Zgjede njo... Atë njo, atë ndraj. Jo, po, mund është me ndruat dhe përgjën. Me thonë Gili, po dalë... Po dalë i lirë. I lirë. E preferume, a? Po. Po se përse me folë pa. Te ndroja, po. Ndroja, ndroja. E, me së shtu me mërë në kamera. Se t'kallë zojta një që ka këtë qëmë ti me thonë, asë shpishti. Më s'pi më në Gili. Minusi jam. Ajde, i lirë. Shteti ku s'kishe dasht me e tu. A, po, që ta kallë zana? Pe Kosovës janë një të. Liz, më së bërë një si qërë. A, s'kisha dasht, jo kisha dasht. S'kishe, s'kishe dasht. Bërë një si qërë, të lirë, të qërë, si qërë të jetin bitë gjitha. Jo, po, pe shtetit që i kom vizitua, po, se gjënë të shtetit që i kom dëgju, po. S'kishe dasht qëto? Në Antarktik. Okej, pëse, tofta. S'kam qef. Ani, mi se nga Antarktik nuk besoj që i kishe marrë që të ndjyrë që i kërë. Ja, ja, o përme në e që janë. Mas pari mund gjesa djeli, dy ato egl që ishen ato shpia trishtim, akull, me saj, me qarkullu, para me në, me komunikacion, edhe... Me skim me ne. Me një fjallë, me një fjallë. Që qërë që jetë në Kosovë? Jo, kur ma njësë mu do Kosovë, a kur në nova, ku muj me përtu. A muni jo me spjegu një sanë, se dojmë Kosovë? Edhe është e jonja. Është e jonja. Mas pari ka klimën shumë përshtatshme. Hajde patriotja. Hajde. Ka katërsit. E po, në një ditë. Që shumë e rëndësi për mirëqenje. Për valojnë sa për ashtu unë i kësha pas që e funkon vesh dilë gjithë. Jo, heç, për më në tanë. Shion edhe kuraj që shto zëmë nuk me më duhe. Pra mirë, mirë, mirë. Mune e bona me qëllëm këtë vitje. Po jo, jo, jeta. Sërëzisht i ka katërsi. E si dam pëse e do të përkohën. Sepse, unë i kam përrohën për Iriqit. Iriqin gjuje? Iriqin gjuje ku dush. Tera. Tera parës. Unë e që tash për momentin e kom vish një kërkes, njerës nëse jeni këtu, a jeni tu gjyru, o vlo, a jo, a jena në mision, a jena... Jënë tu knoqë edhe ata. Ma thirë një nuren, ma bini gitarën, se na pëdallin për mdukët për bimë në bazen. Let's go! Home. No, no, home. Home. Privé. Privé. Para se me dalë të pjesa që onë e mas shumë të edu, i kam qëto një tri kupona.
Cenan, që kjo është për ty, ja qënë të utës, se për ty nuk është në fakt. Sko ka për mu. është nga Ame Laser Clinic, që kjo është për ty, Vjolta, dhe që kjo për ty, Gile. E lërë, te, ja ke bodhë dhurat Gilet. Jo ndo tretmane që mundën mi bo nesër mas nesër, të uta, Vjolta dhe Gile. Tretmane që na ketë kina qef mi bo, edhe gjëtë për tojnë, apo kure ki këta, thu, hajtë se më shpajse. Ma ka që dhurat Liberta, kur dush? O, kur du, yes. Kështu që, e Nuri është thu momentalisht me neve, vazhdojmë. Thonë se nuk jetohet nga dashuria. Por nuk jetohet, nuk jetohet, as pa dashuri. Shpirtin e ndohet nga detvija. Zemra shtekton, kërkon shoqëri. Fjallë e dashurie nga pojë të gashtë. Të tjerëve u këndojnë të na. Veç asaj që deshta kur është dashtë. Asi fjallë të gjitha si mërina. Mrazo me shënjeta. Ditën flej e natën ri. Mraz, huma e utreta. Nuk mundem të jetoj pa dashuri. Amoj, po moj shetë. Hajde, bravo. Zuar. Falinderit. Prive. Next. Hadi, Sinan. Rrugëve të këti qyteti, une pata dashurine, shëftësin e di, Prishtina. Te fontana në ulpiane, e falja putjen në këpare, Turp më erdi nga Prishtina. Sa shumë kishin dashuri atë ditët studentore, kur dilim shekur asë në shi edhe gjatorës policore. Prishtina, Prishtina, Qështë të diske? E kështu? Vishë refri? Jo, andi sa mirë të përmes kongës përmenën traditën e shtetës. Prishtina, Prishtina, Shini moj nano, ka po më shkoj.
knojshin. O, gjysa kja ishin, moj nano, gjysa knojshin. Bravo, Ilir. Jo po kënë mirë. Ti po kënë, unë e vesh isën. Vëqë, kalzom të kur jam unë për me hi bas, kalzom, se unë gjithë son hi. Unë hi vesh vena vena. A që e bosim, bosim. Bosim, bosim. Prive. Dema një të mas mirë. Dete më theta, dua, e tash më keha, rua. E tash m'ke haruar, mua më harrove, tjetrin e dëshurove, tjetrin e dëshurove. Ta-na-na-na, ta-na-na, ta-na-na-na. Talama nete, mos më haro krejte, mos më haro krejte. Talama nete, mos më haro krejte, mos më haro krejte. Kujtoj ljote mija, kur t'piqe në qërshia, kujtoj ljote mija, kujtoj ljote mija. Bravo! Mira. Po vëllonin qëta me dame, kam qef shumë. Jo bre, këta, këta bre. Qef shumë qëta me dame. Në gjithë kam qef mu dame ki. Unë e përdu si danë edhe diqka pasha zotin. Na shta është pak vonë, po unë e përdu mi anis me kënu. Kur së është vonë? E kënu? Kur në këvë? Okej. Kur së është vonë? Liberta dhe grupi. Let's go! Unë e ti jemi takuar, në ko dhe të gabuar. Sa unë mundua të dy, edhe male t'i kishim shqyr. Nuk të vëpaj, as ty, as vetës, jam pjesht kraskat e jetës. Nuk i bëm ban të dy, nuk i bëm ban as unë as ti. Pa fat, ishim në jetë ju dhe tarë, bagje të mëllin polarë. Nuk e gjëtëm kemin e shpresës. Pa fat, vetëm e në mbiru dhe tarë, albumin ton familjar, pa fotografinë e martesës. Bravo, Ilir Tahini. Bravo. Mëllë e punën e mora, punën e televizion, unë jëmë këmëtare nga sot. Edhe, qka do t'i thojmë televizionit, unë pa t'ju përse. Po. A bo? Pojmë, 3, 2, ne! Gajle tjera tash më spaqa, oh, oh, unë edhe pa ti u knaqa, unë edhe pa ti u knaqa. Na, tan, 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 se as një të ri më spaqa, unë edhe pa ti u knaqa, unë edhe pa ti u knaqa. Ke më në duke lëtu, frike ma në mua beti, unë më sova pati me jetu, unë beta gjallë, asë gjë nuk për gjeti. Jeli pa ty lindë e përëndon, edhe pa ty jeta po vazhdon. Pa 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 p
Gale tjera tash më spaqa Unë edhe pa ty u knaqa Unë edhe pa ty u knaqa Se atë këm të ri më spaqa Unë edhe pa ty u knaqa Unë edhe pa ty u knaqa Yes. Këngë për ty piknojmë. Hajde. Unë e kam këshie, bukën du dije, bashën e du dije zudat, kam këllime u pje. Shumë e pesë këngë. A që kanë mërzi, kur i dja njëri, bashën e du didat, e zudat me i prek. Nuk po mujnë me fejt, nuk po mujnë me fejt, e pse jo, po të tregu e tregej, nuk jam i shejt, e pse jo, nuk i lua ditët që më zbardin, natën unë e kalloj gardin. Oj, du dije, oj, du dije, du da moj, jam i rije, mos më le me gishtan moj. Du da tam na paj provu, në rini më ke përëndu. Oj du dije, du da moj, jam i rije, mos më le me gishtë në goj. Du da tam na paj provu, në rini më ke përëndu. Du do baljëm dhe kërët. Jo, du dije në re që ka ardhë në grobë. Jo, alo, se dini që a i keni bu vetës. Ishtë një kënë re. Se menoni që une e kom forë dhe po bëjë gore që kom ardhë për shemë. Nuk e ardhë. Ja, alo, se din ku e ardhë. Ajë, dhe këzuar. Mirë se nga ke ardhë. Zuar, zhulta. Unë alë zau hapë. Zuar i verë. Helmi. Nuk duham konkurencë. Unë e kam konkurencë, unë jam vështë Emili. Unë e nuk daljëm pa. Sinonim ka thonë rëqatë të mirë je. Të baza. Si qëtë krytë ullët. Misë të ke ardhë. Unë e kam edhe një kërkes, edhe një kangë që na... Por, ue, oja njësi që i letë vjenë se që 4 javë jëmë të e pritë, berë më saninë. Edhe një kongë edhe na përshkujna se kena koncerte o vlo. Nuk kena shumë po me u. Nuk fitohet buka të full. Ja, buka të full edhe buka në thot nuk shkaj. Se dan zgedhe cilën për përfundim. E të kënë kënjerë me të. Qa përfundim? Vesh një refren. Kënë bre prapë si prapë? Prive. Me ditë kam qenë i shtrirë, më nuk bie shamirë, zemra ishte ngrirë, ti ishe ljarë prej meje. Më nuk kam dëshirë, për ty të dëgjoj mirë, le të jetë vështirë, ta shunë janë ljarë prej teje. Ndallë, se këtë fjallë, në këtë natë, më bënd të vuaj, ndallë, Asi fjall, ti mos e thuaj Prap se prap, ne u takuam E nuk jam ven, as për përshëndetje Prap se prap, ne u larguam Si dy të huaj, si në përndjekje Prap se prap, do të gjithejn E do t'i dejm, o po pa tjetër Prap se prap, do të gënjejm Dhe të gënjejmë se jemi t'ljumë tur me një tjetër. O, mësë rëni! Kjo e ljumë tur me një tjetër, kjo fëpore. Kjo me një fjallë është filozofina pa perspektive. Se te e ljumë tur me një tjetër, të ngi ka. Iku! Prive! Cila është pika muzikore e radhës? Për gjithën e një, Gjile, Iler. Veshër e Frejder, hajde. Këmaru që ka ka bre prejtë. E, pa jo du një kongë, ma si s'pëdë një, për du më për një kongë të mija. Hajde, Sinan, hajde. Në di kongë të mija, si si din ti kongë të mija, së shpoja. Kur u ktheva, o prej gërbetit, vashën ti me shkova ta takon. Më tha nana,
sa i djallo i shkrete, ajo nesër tjetër fis po shkon. Kujt janë grushqit, oh te pojata, vashën time që po vinë me marë. Qeni kanë shokut tjetës që pata, për të cilin do të hyjan zjarë. Nuse zduar të takoj, kam friglotet më trathoj, e androjnë për qafi, së duro shpirtin, di gju flako shpirtin. Kush e mbanë dorë bajraku, zemrës mija helmo i gjaku, rathoj vasha me shokulti, smeti jetër veç rakia, veç rakia shokui. Bravo, Sinan! Fantazia. Faleminderit. Fantazi, fantazi, fantazi. Çodrat. Hajde. Edhe shiu. Të kord me punës. Veç me thon. Sa kam vujtun kur u ndam. Zoti kur mos ja fan. Me pas mujt me marr. Kone ka dasht, problem. Me pas mujt, veç me than, sa kam bujtun kur undam, zoti kur mos ja dhar, mos me mujt me marr, kone ka dasht. Liberta u fute. Une e fitova. Mrena je, Liberta. Njerëz, une e fitova, unë tash jam pjesë e grupit. Mune ka një me më përcjenë në për koncertën dhe se dëni ju kamermana. Ilire, Gili, Vjolca, Sinane, Enure, ishin ata që sonë të mamushën zemrën platën, ma bënën qefin edhe kënë emision të une. Që falim dirit edhe njerë pe zemrës që ishet. Kënaqësia jonë. Unë nuk naqa shumë e juve, edhe ke që na metet është... Edhe kena menajt ma, vadeova kamerët, ma sa ne kena menajt halohet. Normal, ha? Që lirë është mundemi me prejkë pa usë, ka lofshit mirë, falim deri që da ndoqët. Ju duam. Ju duam shumë. Ciao, ciao. Prive Reality Summer Edition mbështetet nga Banka Ekonomike, Birra Pea, Go Plus, Rilastil, Ami Laser Clinic, Fruity, Interex, Fruton, Fishop dhe Sezon Dekor.